Jo për paralelizëm, por për të sjellë nga një këndvështrim tjetër, mund të marrim dhe rastin e investitorëve tuaj, se si janë përshtatur apo se si kanë gjetur kushtet në ekonominë shqiptare. Ka ende akoma probleme, pavarësisht treguesve në rritje të Shqipërisë si investimeve tuaja në vendin tonë. Ne kemi probleme për këto kompani kaq të mëdha që japin dhe një kontribut të rëndësishëm në zhvillimin e përgjithshëm të vendit dhe në rritjen ekonomike të përgjithshme të vendit. Kur ende nuk kemi gati që t'i ofrojmë investitorëve strategjik dhe të huaj atmosferën e duhur nga ana ligjore dhe financiare për afrimin e legjislacionit të Bashkimit Evropian, që ta bëjnë sa më të lehtë përshtatjen e tyre me kushtet ekonomike e fiskale doganore në vendin tonë, gjykoj që strategjia, siç në thonë zanë po i quajmë për përshtatjen e punëtorëve të huaj në mënyrë që të mbushin deficiencat në tregun e punës në Shqipëri, është një strategji e dështuar dhe jo e duhur. Imagjino, ata kryesisht pjesën, këta lloj investitorësh, pjesën e drejtuesve, inxhinierëve apo le të themi pjesën më të kualifikuar e kësillin kryesisht me vete. Problemi është kompanitë të huaja, jo gjithë. Varet nga procesi teknik. Varet nga procesi. Jo, një pjesë për shembull e marrin me vete, sepse më ka rastisur që për shumë investitorë, të cilët kemi diskutuar, ulën inxhinierisë, si kryes teknologjinë kanë marrë varet pjesën drejtuese me vete. Kur kanë ardhur ato të nxjerrës në fillim, i kanë inxhinierët tanë dhe specialistët tanë të naftës apo të minerave i kanë pëlqyer dhe të gjithë kanë qenë të punësuar. Mos harojmë që dhe struktura e investitorëve të huaj ka ndryshuar, janë shitur në disa duar, pati një periudhë që ikën ja ushitën shqiptarëve. Tashti është ideja, janë pengesë, mungesa e fuqisë punëtore dhe e tregut në tërësi dhe ka specialistë të veçantë që ne si kemi ata i. Për ata nuk para shumë problem sepse ata vinë me norma. Domethënë punëdhënësi huaj vazhdon të mbetet shumë më i mirë se punëdhënësi shqiptar. Duke qenë se ai ka standarde më të mira, nuk diskutohet, shumë më të mira. Ka. Krahasuar me disa kompani shqiptare, po themi që janë të mira, pjesa tjetër nuk janë. Ai është i aftë që t'ia marrë këtyre. Pra një punëdhënësi huaj sot që ne kemi i merr gati. I ja u merr këtyre. Pse ja u merr? Sepse edhe me pak dhe me kushte dhe me gjitha paketa shumë më mirë. Pra nuk e ka pas shumë këtë pak, ka për specialist specifik, patjetër do t'i marrë jo vetëm nga vendi i tij, nga Vjenë. Edhe nga çka bëjnë ka ekipin e vet ai. Në përgjithësi, në përgjithësi mënyra se si kanë operuar, po kanë sjell disa ekspert kryesor. Këta kanë përzgjedhur ndër më të mirët mbase që kanë studuar në fakultete, i kanë trajnuar për një vit apo dy vite dhe pastaj këta kanë vazhduar me drejtimin e kompanisë. Do të thonë ka mënyra se si ndiqen pastaj, po që standardi, është ajo që tha Eraldi, ata vinë me një standard gjatë ngritur, kryesisht që nga MMA, nëse janë kompani botërore. Jo vetëm aq, po ka rregull në punë. Rregull në punë. Pse kompanitë huaja ne punojmë me të gjitha? Kompanitë e huaja përpunojnësit që ne gjejmë punojnës për ta, nuk kemi probleme, nuk kemi pas kur, sepse i e di që kur e merë punojnësin se qëfar punë dhe i kërkojnë, qëfar dhe tyre është do bërë. Shumë e qartë. Kur fillon të punojnësh në një kompani vendore të pa organizuar, i kërkojnë gjdo gjë, ma dje po të pagoj dhe pak më shumë se çduhet, dhe i mendonë si ty do lëshosh raketën, dhe këtu fillon të ndrizi. Po, pra, të përgjigjesh 24 orë në telefon. Si ka mundësi që në kompani të huaj ne nuk kemi probleme, sepse ato punësojnë në një strukturë caktuar, bëjnë atë detyrën. Kone lirë që kanë lirë nuk ta kërkon kurrë, të paguan për punën jashtë orarit. Tani, e kuptoni vetë pse.